plane që ka për kodrën e trimave i ka shfaqur edhe në mënyrë digitale. Megjithatë, edhe fjalimi i kandidatit për kryetar të kryeqytetit nga Lidhja Demokratike e Kosovës për Parim Rama ka të bëjë me investimet për lagjen më veriore të Prishtinës. Si arkitekt që është, Rama ka ambicie që qendrën e qytetit ta lidhë me Vranjevcin. Ky rigjenerim i zonës do të fillojë me projektin tonë të tulltores, e cila do të shndrohet në muze të artit modern. Në këtë pikë do të krijohet një parking nëntokësor. I zgjedhur i LDK-s u mor të premten edhe me kryeministrin Albin Kurti që sipas tij nuk po punon për ta përmirësuar mirëqenien e qytetarëve, por po merret me fushat për kundërshtarin e tij Arben Vitia. Po shihet si mangësi totale e zotit Vitia, von nuk ka konfidencë që të përballet drejt për drejt me projekte konkrete për zgjidhjen e problemeve të Prishtinës, por mundohet që ta përdorë qeverinë të fitoj kushtet. Këtu Rama tregoi që për balotazhin e 14 nëntorit nuk ka në plan të bëj koalicione, por mirëprat se cilin të kontribuoj për të mirën e Prishtinës. Që do ta qeverisim me njerëz profesional, me njerëz që kanë kapacitet menaxhues pa marrë parasysh çfarë partive politike ata i tërojnë. Ndërsa kundër kandidati i tij nga radha e lëvizjes vetëvendosje Arben Vitia, të paktën deri të premte në mbrëmje nuk u mor me fushat, pasi siç u tha, ishte i përfshirë në aktivitetet për përkujtimin e ish-bashkëpartiakut Astrid Dehari.